Për operatorët turistik në Shëngjin, ky sezon veror është i mbarë. Prenotimet janë të shumta, ato kanë nisur që në fillim të vitit, ndërsa pritshmëritë janë që sezoni të zgjatet edhe për tej gushtit. Prenotimet kanë nisur që herët, që në muajin janar, dhe rezervimet janë të shumta, si për korrikën ashtu edhe për gushtin. Mendoj që sezoni do zgjasi dhe shtatori gjithashtu do jetë shumë i frytshëm. Vizitorët nga Kosova mbeten besnikët e bregdetit të Shëngjinit, megjithatë prenotimet janë edhe nga shtetet të ndryshme, kryesisht nga Europa. Turistët më të shumë janë nga Kosova, por kemi dhe jashtë Shqipërisë, që janë Maqedonia, Gjermania, Italia, Suedia, Franca. Numri turistëve është rritur këtë vit në Shëngjin. Ky bregdet zgjidhet nga vizitorë të shumtë për kushtet, natyrën, qetësinë dhe çmimet e lëvizshme.